Shkencëtarët e pyjeve kanë nisur punën në terren duke e vëzhguar procesin e kalimit të pyjeve në administrimin e përdoruesve tradicional. Faza 2 e kalimit të pyjeve në administrim nga njësitë vendore tek përdoruesit tradicional ka nisur gjatë këtyre ditëve dhe komuna Model është përzgjedhur zona e kthjellës në mirëditë. Mënyra e përdorur nga komuna për transferimin e pyjeve tek privati ka tërhequr vëmendjen e organizatorëve ndërkombëtare të shkencëtarëve të pyjeve, të cilët e kanë vlerësuar pozitivisht një nisëm të tillë. Ajo që është e rëndësishme dhe ajo çfarë gjetëm në komunën e Kthjellës është që ky proces nuk është më vetëm thjesht në letër, por është një proces i cili po zbatohet konkretisht në komunën e Kthjellës. Mendojmë që është një ligj i cili përkon domethënë me interesat e komunave dhe interesat e fermerëve dhe normalisht e lidhur gjithashtu edhe me funksionin që ky ligj të jetë në funksion të interesave të njësive vendore dhe fermerëve. Vendimi i qeverisë për të kaluar pyjet në pronësitë e njësive vendore dhe dhënien e tyre në përdorim familjeve të zonës është pritur me interes edhe nga banorët e zonës. Do të bëj rallimin, që të led lisin e mirë, të heshtë të keshin, të heshtë thatin, kupta. Edhe besoj që nuk do të kemë të bëj masakrë, veç se si ta sistemoj, ta rregulloj. Është një punë mirë që bëhet, sepse ndikon mbrojtjen nga zjarret, nga prerjet, nga djegjet e kaminave. Komuna Kthjell ka në administrimin e saj 6200 hektar me pyje dhe kjo mënyrë ka bërë që të minimizohen ndjeshëm dëmet dhe të ketë rigjenerim të tyre.